Pronarët e mjeteve lundruese kanë shvendosur protestën e tyre në drejtorinë e përgjithshme të policisë së shtetit. Ata janë pritur nga drejtori i ri i policisë kufitare, Sajmir Boshnjaku, në një takim që zgjati më shumë se 2 orë. Në takim na priti vetë drejtuesi i lartë i policisë së shtetit, zoti Sami Boshnjaku, që është drejtori i kufirit për emigracionin. I kërkuam domethënë arsyen e pezullimit të aktiviteteve dhe na u tha nga, që nga policia kufitare dhe vendore po kontrollohen momentalisht vendbazimet, sipas dokumentacionit a janë në rregull dhe plotësojnë kushtet dhe kriteret për kalimin e mjeteve ujore në pjesën e caktuar. Afati besoj duhet të jetë shumë i shpejt, këto 2-3 ditë. Ne kemi nga dita e shtunë, nga mesdita më saktë ditë e shtunë, që nuk doni bie dita e tretë sot, që nuk ushtrojmë aktivitetin. Të shpresojmë që zgjidhja të jetë sa më e shpejt nga të dy palët, për kush është brenda ligjit dhe konform ligjit, mund të vazhdojë të operojë dhe kush është i parregullt bllokohet. Prej ditësh pronarët e mjeteve lundruese protestojnë kundër bllokimit të motorëve të ujit. Sipas tyre, ky vendim po dëmton aktivitetin e tyre, pasi një pjesë e mjetarëve dhura vijnë nga sezoni turistik. Ky vendim erdhi pas ngjarjes së rënd të ndodhur në Himar më 2 gusht, ku një vajzë 7 vjeçare, Jonada Avdija, u përplas për vdekje nga një gomon e cila drejtohej nga Ariantase. Që prej asaj dite, policia ka kryer një sër kontrollesh në të gjithë vijën bregdetare të Shqipërisë.